Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, emisionin e pasdites në Televisionin e Kosovës. Në pjesën e parë sot do të flasim për temën më aktuale të ditëve të fundit, për përpjekjet për ndryshimin e ligjit, në fakt për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara, apo siç ndrihet ndryshe për Gjykatën Speciale. Se a mund të vazhdojnë këto përpjekje, a do të vazhdojnë, a do të ketë sukses që të shfuqizohet ligji për Gjykatën Speciale, sa do të flasim me iniciuesin e kësaj çështje, deputetin e Kuvendit të Kosovës, zotin Ait Hasani. Zoti Hasani, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Shëndet e juve, gjithë teleshikuesve të RTK-s. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Të premten mbrëma ndodhi një përpjekje për të shfuqizuar ligjin për dhomat e specializuara apo Gjykatën Speciale. Ju vazhdimisht keni thënë se jeni kundër saj, kishit votuar edhe atëherë kur u miratua kundër, por dua ta di nga ju kur saktësisht filluat përpjekjen për të mbledhur në nënshkrimet. Gjykata Speciale dhe dhomat e prokurorit janë miratuar në 3 gusht të 2015 në Kuvendin e Kosovës me një presion të zakonshëm ka faktorë të ndryshëm dhe bashkësia ndërkombëtare. Ky presion ka ardhur si rezultat i një marrëveshje ose një raporti dikmartit edhe një raporti tjetër po ashtu të vilamsionit prokuror. Gjitha këto kanë ardhur si rezultat kinse të pastrimit ose të luftës të ushtrisë shqiptare të Kosovës ose të krimeve të luftës kinse të ushtrisë shqiptare të Kosovës gjatë luftës. Për mu ka qenë edhe atëherë dhe sot dhe nesër është e paqartë, e padrejtë, domethënë trajtimi në këtë formë i kësaj lufte, i kësaj gjendje të cilët ne sot jemi këtu. Për mu, kur është marrë çështja e luftës, është marrë mbi bazën e akuzave që i ka bërë prokuroria e Serbisë. Gjithë dëshmit janë nga prokuroria e Serbisë. Domthonë, prokuroria e Serbisë edhe vetë e tregojnë në raport që thotë jemi furnizuar drejt për drejt nga prokurori për krime lufte i Serbisë, Valdeta Vučković. Kjo do të thotë që gjithë materiali bazë, gjithë ngritjes kësaj akuze, edhe nga dikmarti për trafikim organesh, ka ardhur si rezultat i një financimi politik të Serbisë. Për të zhbërë imazhin e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe për ta ulë imazhin dhe për të konsideruar ushtrisë shqiptare të Kosovës si ushtri që ka bërë krime në Kosovë. Jemi në situatën që jemi, të premte, iniciativa juaj si mori formë. Kur ka ardhur këto raporte, qeveria e Kosovës nuk ka mund të trajtojë ose s'ka pas një kapacitet mjaftueshëm ose s'ka pas këshilltar që të trajtojë si duhet. Dhe si rezultat të gjithë kësaj ka ardhur edhe raporti dikmartit, po ashtu ka ardhur edhe nevoja për krijimin e një gjykate, domthonë për trajtimin e këtyre rasteve. Derisa nuk ka pas një kapacitet, atëherë është kërkuar një trajtim jashtë, domthonë i veçantë. Derisa është kërkuar ky i veçantë si trajtim, atëherë është dashur në formën e tillë të vjedhë një presion për të krijuar një gjykatë e cila do të jetë në formën e Tribunalit të Hagës. Për shkak se kinse rrezikshmëria e dëshmitarëve, kinse personat mund të ikin, mund të janë jo papërgjegjës dhe kapacitetet e gjykatave tona kinse do të janë jo të kompletuar që mund të trajtojnë këto raste. Ne kemi pas gjykatën e Unmikut që ka trajtuar shumë raste të krimeve të luftës, që janë gjithë komandantët e zonave trajtuara nga gjykatat e Unmikut. Me shkurjen e Unmikut në 2008, ardhen e Uleksit, po ashtu të njëjtët prokurorë gjykatësve që ndruan uniformat dhe ata vazhduan trajtimin e landeve që kishin lënë Unmiku. Prandaj, përsëri u trajtuan luftëtarë, ushtarë, komandantë ndryshëm dhe sot janë pjesë e gjykimeve dhe pjesë e dënimeve pikërisht për këto. Do thotë, në vazhdim si kemi pas, cila ishte arsye të vihet tani të krijimi dhe një gjykate të tillë. Kjo ishte një politikë jashtëzakonisht e fuqishme e Serbisë në këtë drejtim dhe ajo arriti qëllimit që tani kemi pjesë e presionit. Gjërat që janë thënë shumë herë deri tash. Jemi në situatën që jemi. Për mu në 2015 me 3 gusht kur është miratuar kam kundërshtuar. Kam edhe raportin, kam edhe deklaratën, kam edhe atë që kam folur në Kuvend, gjitha janë që është e padrejtë dhe nuk duhet formohet.
Në të kanë qenë presionet të jashtëzakonshme miqve tanë, faktorit të Kuintit, që nëse ne nuk e formojnë, do të formojnë Këshillin e Sigurimit, do të formojnë tjerë, do të bëhet ajo, do të bëhet kjo. Një tjetër është krijuar edhe një propagandë shumë në opinionin tonë brendshëm, pikërisht sepse ne jemi të izoluar, nëse ne nuk e krijojmë këtë gjykatë, ne kemi qenë të izoluar, ne nuk kemi pas asnjë perspektivë, asnjë hap më të tjerë, po gjitha kjo është bërë duke friksuar deputetët për të arritur një qëllim të caktuar. Në këtë kanë ra prej edhe presidenti, ka ra prej edhe kryeministri, edhe të gjithë pjesa jo e qëndrueshme, jo stabile e deputetëve të Kuvendit të Kosovës për të arritur edhe për të miratuar një vendim ose për të kundërshtuar. Unë kam thënë që atëherë dhe sot por tash u treguan të përgjithshëm kërkuan me nënshkrim shfuqizimin e këtij ligji. Nuk mund ta dënoj luftën time, nuk mund ta dënoj veten time, një të kaluar timen, një histori timen të luftës për liri dhe për pavarësi të vendit tim, me një rast caktuar kur janë shumë komandantë janë dënuar. Pa marrë parasysh kanë bërë, s'kanë bërë, se nuk është e vërtetë që kanë bërë, më megjithatë edhe formën e tillë e kanë pajtu vetëm për hir të imazhit të lirisë Kosovës. Tash proceset kanë nisur të tjerë, nuk ka asnjë perspektivë, nuk ka asnjë zhvillim të vendit, gjithashtu një opinion për 2 vite të trajtu, të rru me një fjalë në forma më të ndryshme, jo ka më marrë ky njeri, jo ka marrë ky tjetër, jo ky president, jo ai president, jo ky komandant, jo ai komandant, jo ky tjetër. Edhe këto janë pjesë e portaleve të ndryshme të cilat e krijojnë shoqëri të ndryshme për nevojat politike të presionit politik. Dhe në vazhdimsi këto duke ardhur, është e mundshme që edhe do të filloj ky proces prapë, po kërkesa ime vazhdimisht ka qenë që ta heqim edhe ta kthejmë në vend, ta kthejmë këtu në trajtim. Për me ardhur deri te ky përfundim që duhet me fillu këto, janë prokurorë të ndryshëm ndërkombëtar që kanë thënë dhe nga Tribunali i Hagës, që kemi edhe dëshminë e tyre, që thonë që Kosova që ka bërë pa drejt ky trajtim. Prandaj ato duhet trajtohen brenda. Është avokat dhe prokuror gjerman, që vetë ka deklaruar këtu është dëshmia. Është po ashtu edhe për avokat tjerë. Prandaj edhe avokatët tonë kanë thënë sa herë, nuk janë të padijshëm. Mjaft përgatitën profesionalisht janë avokatët tonë. E tash, pse ndoshta nuk kanë pas rastet trajtojnë lanë ndërkombëtar është një tjetër çështje, por megjithatë janë përgatitur, po ndërkombëtar. Dhe kështu që kërkesa është që para se me fillu procesi i Gjykatës Speciale duhet merren veprime të tjera. Për të marrë veprime të tjera duhet zhbër formën e tashme që është dhe krijuar një gjykatë e cila do të jetë po ashtu edhe me miqtan, edhe me ndërkombëtar të ndryshëm, ose me amerikanë, ose me Bashkimin Evropian, po të jetë gjykatë në Kosovë, e cila do të jetë këtu, t'i trajtojë landët këtu, nëse kanë bërë vepra këtu në të trajtojnë. Jo t'i çojmë në përdhomat specializuar, jo t'i financojmë atje me dëshmitar të paditur, kush është ai dëshmitar që do ta akuzoj, kush është gjithë ata. Pse nuk janë bërë këtu janë thënë zoti Hasani. E tash, mungesë sigurimi dëshmitarësh, mungesë gjykatash pavarura e gjëra të tjera. Gjykatë pavarur të përmenda të përsëris edhe një herë, për gjykatë pavarur ka qenë e Unmikut, ka qenë ndërkombëtare. Ju dolën shumë afera dhe atyre. Gjykatë e ndërkombëtare ka qenë edhe Uleksit. Edhe ajo me plot afera. E tash, gjitha janë me afera. Ata e ndërkombëtar, ata e kanë bërë. Njerëzit tanë po rrinë për burgje për shkak të aferave të tyne. Cila është kush kredibiliteti tyne? Çfarë kredibiliteti kanë këto gjykata nëse kanë këto afera? Po duke qenë se nuk ishin kredibile, u vendosë që diku tjetër. Çfarë kredibiliteti kanë këta prokurorë që kanë marrë kësi fakte, kësi dëshmi, sot ne prezantojnë dhe janë pjesë e gjykimeve. Njerëzit rrinë për burgje me aferat tyne. Asnjë veprim se ka marrë Bashkimi Evropian. Po jeton të thotë që është duke i hetuar. Me prallat e tyne jemi mësuar me 100 vjet. Po megjithatë ne duhet të tregojmë që gjykata duhet krijohet këtu. Trajtimet janë bërë këtu. Gjitha veprimet janë bërë deri më tash këtu. Cila është arsye që dorën zamën një pjesë goxha konsiderueshme udhëhecëve të UÇK-s janë dënuar këtu. 90% e tyne vjen dënuar. 90% e tyne që kanë qenë pjesë udhëhecëse e luftës janë pjesë e trajtimeve të timeve dhe gjyqësorit. Një pjesë janë në përburgje. Ramush Haradine ka qenë Hag, Fatmir Rima ka qenë Hag, Dauti ka qenë në Burg, Remi ka qenë Rustem Mustafa në Burg, Latifi në Burg, grupi Pastrikut ka qenë në Burg, Samil Shtaku në Burg, Silman Selimi është në Burg. Çfarë po do të dje?
Kush ka me të pa u trajtu? Është imazh psikologjik. Është trajtim për ta prungur luftën tonë për të barazuar me krimet që ka bërë gjenocidi në Serbia. Cila është ajo? Do të pranojmë na që tash themi që ushtria shqiptare ka bërë krim? Cilët janë krimet që ka bërë? Çfarë krimi ka bërë në mbrojtjen e vendit vet? Serbia ka ardhur këtu me tankse, me hekur, me helikopter, me avion. Ka djeg, ka shkërmu, ka vra, ka përdhënu. Kemi 20.000 femra të dhënume. Asnjë trajtim nuk është bërë ndaj tyne. Kemi 20.000 njerëz të vramë, asnjë nuk është. Kemi Batajnicën, i ka betonirat njerëzit, i ka djeg, i ka kall. Kemi Krushën e vogël, ndrinj ka gjujt eshnet e tyre, i ka gall me bombolla gaze, me 1 gradë dhe i ka gjujt ndrinj. A u trajtuan ato? Del, thot prokurori, thot na i kemi trajtuar prokurori në gjykatën e Hagës, janë trajtu udhëheqësit politik. Po ku janë vepruesit kryesor? Ku janë ata që i kanë bërë me kamion? Ku është ai që i ka vrarë? A u dënuaj? A u pushkatua? Jo. Gjitha këto janë veprime të cilat janë bërë edhe nuk është trajtuar. Prandaj barazia e kësaj është për mua e padrejtë dhe nuk kam mund atëherë ta votoj, as nuk mund të pajtom këtë veprim. Prandaj para se të filloj veprimi, kam kërkuar nga kolegët mi deputet, të cilët e kanë pasi kanë qenë të mashtruar aty të friksuar. Kur filluat, zoti Hasani, sepse duhet kthejmë te e premtja. Kur filluat bisedimet me kolegë deputet që për këtë iniciativë, që ajo të marrë fond, të marrë nënshkrime dhe që të procedohet në kuvend? Po çështja e nënshkrimit është një çështje procedurale. Ndodhi gjithçka të premte duhet ta di. Fillimet e bisedimeve i kam që herat, nuk është të tashme. Në vazhdimsi, kam qenë unë, ka qenë ganemetra të tjerë që kanë qenë papajtueshëm, ka qenë Raifi në atë kohë, kanë qenë grupi i lëvizësve vendosin në atë kohë krejt kundër. Domthonë edhe deputetët e Partisë Demokratike kanë qenë kundër, po janë detyruar për me votu. Prandaj gjithë ajo pakënaqësi është ardhur si rezultat për e tash. Momenti ka ardhur për shkak se është faza ku duhet të thuhet ose të ecim tutje. Për mua është më mirë ta zhbojmë një ligj të tillë dhe ta krijojmë një ligj që do të jetë vendor me gjykatat që do të krijojnë këtu. Me të vinë me prokuror ndërkombëtar, ne të vinë me gjykatës ndërkombëtar, ne të vinë kushdo ne ti trajton, po ne ti trajton këtu në Kosovë, nëse ka. Jo neve na me shku në për pjesë të dyrtë e botës, edhe me qenë pjesë e dënimit të historisë son për luftën që kemi bërë për lirinë tonë. Prandaj, nënshkrimet kanë filluar si një proces i menjëhershëm, nuk ka filluar gjatë. Është diskutuar. U mbledhën të premten. Po ne kemi pas 23 nënshkrime. Unë 23 nënshkrime kom mbledh me 10 minuta. Se e ditun se unë kom bisedu me ta ma herët kom bisedu. Me se cilin, do ta bëjmë. S'pe bëjmë, s'pojmë, muna me bo, s'muna me bo. Cila është arsye që muna me bo? Nuk ka qenë kundër askujt veprimi. Nuk kemi kundër bashkisë ndërkombëtare. Nuk kemi as kundër Amerikës. Nuk kemi as kundër Bashkimit Evropian. As kundër Anglisë. Përkundrazi ata kemi miq. Kemi mbështetjen e tyre. Po reagimi i tyre ishte shumë i ashpër zoti Hasani. Po ata reaguan, ata nuk e kishin qartë çka po duhet. Ata mendojnë se do të zhbojmë krejt, do ta prishim botën, përkundrazi bota nuk prishet. As Amerika nuk prishet, as Kosova nuk prishet. Fik pas shpinën e cilësuan zoti Hasani. Do, miqtë tanë ndërkombëtar nuk i kanë trajtuar si duhet çështjet. Nuk është biseduar ndoshta sa duhet me ta. Nuk janë bind ata sa duhet të treguohet dhe historia dhe gjendja. Tani raportet e marrëdhënieve ndërkombëtare trajtohen më ndryshe në politikë, jo vetëm me një reagim dhe ta kesh friksimin. Kjo tregon jo qëndrueshmërinë tonë, jo guximin tonë për veprim. Ne duhet marrim veprim, ne duhet të ecim përpara, ne duhet ta shtojmë këtë proces. Ky proces duhet ta ketë një epilog. Ai epilog është duhet zhbëhet kjo formë. Nuk po themi asnjëherë, nuk po themi që do ta ndrojmë gjykatën e kushtetutën për ta kthyer për ta zhbën totalin, po megjithatë ne po kërkojmë që ta zhbojmë ligjin. Ne kemi kërkuar ligjin. A keni kërkuar plotësim ndryshim ligji apo keni kërkuar shfuqizim të ligjit për dhomat e specializuara? Pa shfuqizuar ligjin nuk mundesh me ndryshime. Do bësh shfuqizim i ligjit, debatohet në Kuvendin e Kosovës, cilat janë format që duhet me dalë nga kjo gjendje. Kërkush nuk ka kërkuar, më thënë, ne do të largohemi nga bashkia ndërkombëtare në nata më të mërshme. Cila është nata më të mërshme? Pse nata më të mërshme? Nata më të mërshme prej luftës deri më sot. Do të izolohet Kosova? Po. Mund të tërheqën njohjet? Nuk mund të ketë perspektivë euroatlantike? Këto ishin, ky ishte diskursi. Na nuk kemi perspektivë euroatlantike. Na kemi një KFOR, një bashkim ndërkombëtar që ashtu. Ne nuk jemi të izoluar
që 17 vjetë. Në vend se ti ishte njohja Kosovës dhe shteti Kosovës, për 99-ës që ne të kishim perspektivën e zhvillimin tonë, ne nuk e kemi pas dhe në 2008-ën. Edhe në 2008-ën e kemi të cungume. Edhe ajo cungimi sot është ngulfatja e Kosovës në zhvillimin e vetë. Pra ato kemi ardhur në këto kriza. Kemi ardhur në këto kriza të gëlqu për vazhdimësi ndaj Serbisë. Cila është ajo pavarësia jona? Çfarë pavarësie kemi na? Cila është perspektiva e liberalizimit të vizave? Ski. Cila është ushtria? Ski. Cila është edhe një rrymë në hala taksa e paguajmë Serbisë për energjinë elektrike. Tensionit 400 kV që e marrim e blemin energjinë. Cilat janë? Me Shqipërinë s'na lëmë mu lidh. Pa, cilat janë kërkesat tona dhe cilat janë kërkesat që na bllokojnë? Ne kemi formuar gjykatën Mikut, kemi formuar gjykatën Euleksit, kemi formuar tash gjykatë speciale. Cilat janë perspektivet e atyne dhe cilat janë tonat? A ishte planifikuar që gjithçka të ndodhet të premte natën, zoti Hasani, që të shfuqizohet ky ligj? Nuk duhet mirët ajo që të premte natën. Nuk po them pejorativisht, po unë kam filluar diku ka ora 1 bisedoj dhe ti marrë në shkrimet. Në ora 1 nuk ka qenë natën. Seanca të mbaj. Ndoshta mbledhja brenda po, jo seanca ka qenë të planifikuar pas krijimit të buxhetit. Domethënë buxheti zgjatet për shkak debateve dhe diskutimeve. Ka pas 100 amandamenta për buxhetin. Secili deputet kërkon të timbronte amandamentet e veta, kërkon të perspektivën ose prezantimin e vet, e ka bënë projekte, ka marrë një projekte ku ta di unë. Gjithë ato janë pjesë e angazhimit tyne, edhe tash ajo ka zgjatë seancën. Tani seanca ka mbritën në kohën e mramjes. Kjo ka qenë përndryshe në çdo formë si të ndërprejke seanca, smushim në ndërprej seancën e buxhetit për me fillu një seancë tjetër. A kishit diskutim me deputetët e televizionit të vendosje, me që ata ishin që në fillim kundër këtij ligji për gjykatën speciale? Unë kam biseduar edhe me deputetët e vendosjes, dhe ata kanë qenë për shfuqizimin dhe krijimin e një gjykate të tillë, që do të jetë vendore. A keni biseduar të premten po pyes? Po, të premten kam biseduar. Kam biseduar dhe në tejtën, kam biseduar të martën e të mërkurën, prandaj kam biseduar në vazhdimsi edhe me ta. Kam biseduar me deputetët e Partisë Demokratike, edhe të Aleancës, edhe me të Nismës. Ju pyetën veçanti për vetëvendosje sepse ata atë nat bën që të mos kaloj sepse nuk shkuan në mbledhjen e kryesisë. Unë nuk e di pse nuk kanë shku, është një çështje e tyre politike tani pse s'kan shku, por megjithatë unë them që unë kam biseduar dhe me ta, ata kanë qenë gatshëm të vazhdojnë të jenë seancë. Ata kanë thonë që ne do të jemi në seancë, ne do të jemi për diskutim, ne do të jemi për debatë, do të jemi edhe për votim. Ne nuk e ndrojmë qëndrimin për votimin tonë që kemi pasur në 2015. Çfarë ndodhi sipas jush atë? Po ajo është çështje tash politike e tyre kur e kanë pasur që gjithaj presion aty e kanë menduar ku do ditë çka do të jetë kjo çështje. Se dol një ambasador aty thotë gjende ku më të mërshme është tot, nota më e rrezikshme për 17 vjet. Ai tjetër është thik mas shpinë, ai tjetër njerëzit i ka vënë dyshim. Kjo është një friksim. Kjo është një torturë psiqike që ju ka bërë drejt për drejt deputetëve. Për më s'kon gatshëm për marrë në seancë, për më marrë mbledhje. Për më shumë me ndryshuar edhe mendimin dhe qëndrimin e vet. Pse ata nuk e kanë llogaritë do të del dikush do thotë kjo është nota më të mërshme. Sunja merr dikujt në nënshkrimin, më thonë hajde se son të kemi pas notën më të mërshme. Kur jemi të nënshkrimit, zoti Hasani, sepse me që përmendet, të lutem, kishte të tillë deputet që thanë se kanë qenë të manipuluar dhe nuk e kanë ditur se çfarë kanë nënshkruar. Ja, të lutem. Secili deputet ka pas shkruar Zoti Pacolli dhe zoti Zeka të dy të thanë. Jo. Zoti Zeka ka pas shkruar në titull shkruan aty për shfuqizimin e gjykatës speciale dhe dhomat të veçanta të prokurorit. Titulli është. Nuk ka mundësi, nëse nuk di me lexu është një tjetër problem. Nëse nuk ka qenë në gjendje dhe ka pas frikën, prapë është një tjetër. Mund të tregoj, jam friksu. Është gjendje normale të friksohet njerëzit. Po është gjendje normale të thotë nuk e kam ditë. Dhe s'kam ditë. Po nuk mundet me thënë se ka qenë i mashtrum, se nëse nuk ka lexu dhe nuk din çka lexon, ajo është një tjetër. Po nëse ka dhe si deputet, është një tjetër problem. Arsyetimet e tyre kanë qenë se ne kemi menduar se po nënshkruajmë për të debatuar për. Po. Ne kemi kërkuar seancë e zakonshme, nuk kemi kërkuar pas seancë mos shfuqizu diçka. Domethënë, një seancë e zakonshme ku duhet debatohet çështja e tillë. Domethënë, asgjë s'ka qenë e ndryshueshme nga ato që është planifikuar. Domethënë, unë kam planifikuar që shkojmë në sallë, të diskutojmë, ta prezantojmë një kërkesë, të them që ne do të debatojmë dhe do të kërkojmë shfuqizimin e këtij ligji, krijimin e një ligji të ri i cili do të jetë me gjykatat në Kosovë. Kaq. Do të trajtojmë gjitha këto gjykata ose raste këtu. Nëse ka për dikmartin, këtu do të trajtojmë. Nëse ka
për luftën këtu, nëse ka për krime këtu, për gjithë ato t'i trajtojmë këtu. Po të njëjtën çështje është që kjo gjykatë është etnike. Kjo gjykatë është racore. Kjo gjykatë nuk e ka një mirëfillt barazin para ligjit. Thotë, do të trajtojnë vetëm shqiptarët edhe ushtarët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Nëse është në territor të caktuar, nëse është bërë një luftë e caktuar ose një luftë në Kosovë, një njerëz s'ka mujtë me marrë pjesë në luftë pa pas një kundërshtar. Kundërshtari ka qenë Serbia. Ne kemi luftuar kundër Serbisë. Askush nuk e mohon. Kemi luftuar dhe luftojmë për shtetin tonë. Po megjithatë, nëse ki pas kundërshtarin, dikush është vrarë, dikush është ndaj. Nëse ka pas krime, cilët janë? Pse s'po trajtohen krimet e Serbisë? Pse s'po trajtohet rasti i Abris, 2 vjeçar fëmia është vrarë, me armë dorë, në gjithë nënës është vrarë. Pse s'po trajtohen dhuna seksuale që është bërë që 20.000? Vetë edhe organet serbe Natasha Kandiqi ka kundërshtuar ose i ka prezantuar. Pse nuk po trajtohet Bajtanica për shembull? Pse që ku kemi librin Kryqja e vogël ku janë personat në fjalë me emra me mbiemra që i kanë bë vrasjet. Që ku kemi vrasjet që ku janë drejt për drejt, edhe fondi i ka bë. Varrezat masive. Shqiptarët qelloheshin me plumë pas koke. Drejt për drejt. Cila është arsyeja? Pse nuk trajtohen këtë rast, hajde? Nëse po duka me trajtu ty, mua, atë tjetrin, ku janë ata? Me kanë do të marrëme. Ne do të trajtojmë vetëm shqiptarët si etnitet. Atëherë ne tregojmë bashkësia ndërkombëtare, jemi kundër juve. Nëse është bashkësia ndërkombëtare kundër neve, atëherë nuk është një zhvillim. Ne nuk jemi kundër bashkësisë ndërkombëtare. Na jemi me bashkësinë ndërkombëtare për trajtimin e gjitha rasteve. Ne trajtuan këto. Ne dalin të thonë që i kemi djeg, i ka djeg Serbia, i ka shkrumu njerëzit. Ne të thotë që Serbia i ka qunë Batanica, atje i ka qunë dhe në përliqene, i kemi eshtë në të tyre. I kemi edhe sa mi njerëz nuk i din ku i kanë as varrezat. Ne trajtojnë të krejt. Po, doa të ndalim edhe të një çështje. E lexova edhe dje, por ju në vazhdimsi jeni optimist, e keni shprehur optimizmin tuaj se do të zhbëhet kjo gjykatë speciale. Vazhdoni edhe sot mendoni zoti Hasani apo do të vazhdoni me përpjekjen për ta zhbërë këtë, si do të veproni nga sot e tutje? Unë kam thënë që nga fillimi se duhet punohet në këtë drejtim për ndryshim ose për zhbërjen e këtij ligji dhe krijimin e një ligji tjetër për gjykatët në Kosovë. Unë jam optimist në këtë drejtim, duhet punohet në këtë drejtim, nuk duhet frigohen kolegë deputet, nuk jemi kundër Amerikës, nuk jemi kundër Bashkimit Evropian, po jemi për trajtim barabartë para ligjit dhe jo gjykatë racore, jo gjykatë etnike, jo gjykatë që do të tinojë vetëm ushtarët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Gjithë ushtarët kaluan thuajna për gjykatat. Ku janë serbët që kanë kaluar? Ku janë qindra serbë që janë edhe kuajshit e tyre që janë me emra mbi emra që i kanë bërë vrasje? Prandaj, unë po kërkoj nga kolegët deputet të qëndrojnë se ne nuk humbim asgjë. Ne vetëm çka fitojmë një drejt tonë. Ne vetëm çka mbrojmë një të kalumet tonë. Ne mbrojmë historinë tonë dhe të ardhmen tonë. Prandaj, miqtë tanë du ta kuptojnë këtë se një gjykatë këtu e krijuar do të jetë një vlerë për gjithë qytetarët. Nëse duhet dhe bota e propaganda që duhet i falim, duhet kërkoj falje, cila është falja? Falja mund të arrihet vetëm anë gjykimit. Ne kemi vetëm rastin tim personal me 120 burgosur janë të vramë burgun e Dubravës. Me emra, me mbiemra. Pi drejtorit burgut me komandantën me krejt. Është libër, është dokumentar, gjithë e kemi bë. Kemi bë kallëzime penale. Asnjëherë nuk është trajtuar. Nëse du ma konkret flasmi. 120 njerëz janë të vramë. Me emra dinë të vramit. Me emra dinë vrasit. Shteti e ka bë. Nuk e kanë bë individ saktum. Mbrana burgut jemi kon pjesë e shtetit. Shtetin e ka siguruar, shtetin e ka dënuar, shtetin e ka vrarë. Shtetin e ka plagos. Mbi 300 janë me plag. Vetë jam i plagosur në burgun e Dubravës. Ku janë ato trajtime? E kemi qenë në prokurorinë e PS, nuk është marrë asnjë veprim. Kemi kërkuar në kuvend, 2 herë kemi kërkuar seanca komojt, pikërisht edhe kam fjalimet që komojt në për kuvend për këtë trajtimin. As Euleksis s'është interesuar, as Unmiku s'është interesuar. Kush do të interesohet për neve? Nëse duhet trajtohen, atëherë ti trajtojmë këtu. Unë asgjë nuk kërkoj më shumë, po kërkoj një drejt që neve na takon, ta krijojmë këtu, ta kemi këtu, dhe ne ti trajtojmë rastet në të vinë ndërkombëtar. Kush do në të vjen? Po jemi të barabartë. A prisni zoti Hasani nuk kërkoj gjykatë etnike. Gjykatat etnike janë dënim i përgjithshëm që ja japin shqiptarëve. Me që kuvendi është në pushim zyrtarisht deri me datën 15 janar, a prisni ju që të ketë zhvillime të reja saj përket shfuqizimit të
të ligjit për dhomat e specializuara para 15 janarit apo pas 15 janarit? Në bazë të rregullës dhe kushtetutës, kryetari i kuvendit duhet ta thirrë seancën. Mbledhjen e kryesisë ka dhe një autoritet vetëm që ai duhet ta shfrytëzojë ose mund mos më shfrytëzojë. Është drejta kushtetuese e tij është që ai duhet ta thirrë mbledhjet e kryesisë dhe rendin e ditës. Prandaj ai ka mund ta thirrë seancën, pse nuk e ka thirrë nuk e di, po megjithatë e ka mund ta ketë seancën. Nuk u dash ta mbyll sesionin vjeshtor pa përfunduar këtë se 43 nënshkrime janë që obligojnë kryesinë e kuvendit me pas një seancë të zakonshme. Prandaj kjo u dash më trajtu. Nëse ai nuk e trajton këtë, atëherë ne do ta procedojmë pikërisht në fillimin e sesionit pranveror, që do të fillojë në janar. Prandaj nuk heqim dorë, unë nuk heq dorë nga kjo, për shkak se është një drejtë elementare e jone ta kem një formë të tillë edhe të trajtojmë dhe krimet që ka bërë Serbia në Kosovë. Prandaj unë jam me ato që t'ja hekim atë pjesën etnike, aty paragrafe që e kanë shkruar dhe që është në pjesën e kësaj gjykate, edhe të jenë ushtria, policia, civilët serb që kanë marrë pjesë në krime drejt për drejt, që i njohin qytetarët dhe banorët e vendit se i kanë pas kojshi ku i kanë vrarë. I kanë lidh, i kanë ndjek. Prandaj pa u bë kjo nuk ka mundësi. Unë mendoj që nuk ka një pajtim, nuk ka një perspektivë dhe nuk ka një të ardhme të Kosovës nëse nuk trajtohen këto. Nëse trajtohemi në këtë formë, deri më tash dëno nga Unmiku, dëno nga Uleksi, tash nga Speciale, dëno edhe nga Haga, cila është arsyeja e pajtimit. Prandaj pajtimi mund të vijë nëse krimi dënohet. Krim dhe gjenocid ka bërë Serbia në Kosovë, pa u dënuar ky krim dhe ky gjenocid nuk ka pajtim. Por deri me 15 janar ju nuk prisni që të ketë zhvillime të reja asaj për kësaj çështje. Presim nga kuvendi i Kosovës, presim nga kryesia e kuvendit, ata do ta japin fjalën. Ne po presim prej tyre. Ne kemi çu kërkesën, unë presim kërkesën, përgjigjen e kërkesës që ata do ta marrin mbledhjen, do të na thirrin në seancë. Nëse na thirrin ne do të jemi. Nëse nuk na thirrin, do ta prezantojmë edhe pas datës 15. Po, dhe nuk dini se këto ditë keni pasur ndonjë kontakt me kolegët tuaj deputet nga lëvizja vetëvendosje, çfarë ata mendojnë tash? Unë mendoj që ata nuk kanë ndryshuar qendrim. Pra, ata janë që të zhbëhet ky ligj, të krijohet një ligj i tillë që do të jetë në formën e aty në parametrave që ne i shohim këtu që do të jetë pjesë e Kosovës, prandaj ata nuk kanë ndryshuar dhe besoj që ata do ta votojnë një zhbërje dhe kështu që është një ligj që mund zhbëhet dhe mund të krijohet një formë e tillë. Si e ke parë reagimin e Lidhjes Demokratike atë natë dhe pas asaj natë zoti Hasani? Tani është politike kjo çështje që pyet. Për mua është një subjekt politik inert në zhvillimet e perspektivës së vendit. Është në ora e tyre në të kaluarën dhe ata nuk kanë mund ta bëjnë një zhvillim politik. Mendoj që reagimet e tyre nuk janë ato që duhet të ecet si vend, po ato janë reagimet cilet presin të tjerë të ecin, ata vetëm bëjnë se hir ose të ecin në vujtjet e të tjerëve. Nuk mund të sillen çdo herë viktim. Ata duhet dalin ta thonë fjalën si shpëtimtar zoti Hasan. Ata nuk janë shpëtimtar të kësaj çështje, këtu ata janë bllokues të kësaj çështje dhe ata edhe në këtë rast e kanë treguar që janë për dënimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, sikur se kanë qenë çdo herë. Po thua që do të dënohet ushtria apo mund të ketë individ që kanë thyer rregullat? Ne i përmendëm rastet të plota të gjykimeve dhe ata mund besoj që formën e tillë që e kanë prezantuar edhe rastet e tilla që e prezantojnë nga faktor politik që thënë ose vrasje politike, ata tentojnë që përmes kësaj gjykate të zgjedhin. Po kjo gjykatë nuk do të zgjidhë ato problemet. Ato probleme kanë mund të zgjidhë Uleksi dhe i ka dëshmi të mjaftueshme. Këto janë politike. Kemi rastet ku i qunë kafshë ushtarët që i ka dënu. Kemi raste ku thot neve na vyn për dialogun me Beogradin, do t'i trajtojmë ose do t'i dënojmë. Nëse nuk i lëshojmë, atëherë nuk kemi mundësi me se Serbia po kërkon. Do thonë, këto janë krejt politikë. Prandaj veprimet politike, gjykimet politike e kanë dëmtuar dhe dëmtojnë vazhdimisht Kosovën. Unë jam për trajtimin çdo rasti. Asnjë rast mos metet pa trajtuar. Gjithë rastet, pa marrë parasysh çfarë rasti është. A është i kësaj partie asaj partie? Mu më intereson që rastet të zbulohen edhe mos ta kemi hipotekë në vazhdimsi. E kam pyetjen e fundit zoti Hasani. Kjo është hipotekë në vazhdimsi që Lidhja Demokratike thirret ne me vrasjet politike, na kanë vrarë. Unë nuk jam
unë jam që ti trajtojmë, ti dalin para gjyqit, ta marrin dënimin e meritum. Kushdo që është, pa marrë parasysh. Dhe desha të pyestu, nëse gjykata speciale do të nisë të aktivizohet me akt akuza që në fillim të janarit, atëherë para se të thirret një seancë për shfuqizimin e këtij ligji, pastaj përpjekjet do të jenë të kota, mund të themi kështu? Unë mendoj që nëse do të ketë akt akuza apo flas. Këto janë pjesë e portaleve, kush do të jetë i akuzuar. Jo, s'po pyes për emra. Po, këto janë do të ketë në këtë muaj ose në atë muaj. Askush nuk e din kur ka me fillu. Po janë procese të cilat kanë mrinë në fazën ku duhet me fillu. Prandaj, a do të fillon në janar, a do të fillon në shkurt, a do të fillon në qershor, në të metë që është e tyre kur ata e kanë planifikuar, po derisa është kjo formë politike, e shohim që kjo është politik, se është bën politik me UNMIK-un, është bën politik me EULEX-in, është bën edhe me Tribunalin e Hagës politik, edhe kjo është politik, prandaj ata kanë veprime. Janë pjesë e fuqisë ndërkombëtare, janë një bashkim evropian që bën një përpjekje të vazhdueshme, është në mbështetje të Serbisë në raport me Kosovën, ata mund ta bëjnë. I kanë detyruar edhe me hina për bisedime të tilla me dialog me Serbinë, na kanë detyruar në forma të tjera, pavarësisht disa deputetëve që mund të qëndrojmë, jemi të qëndruar, po megjithatë ata mund ta bëjnë kur dojnë. Çfarë do? Zoti Hasani, faleminderit shumë që ishte sot mysafir në emisionin Imazhi. Faleminderit për jush dhe unë edhe një herë kërkoj që kjo gjykatë mos të jetë etnike dhe mos të jetë trajtim i ushtarëve të shtrisë limbëtar të Kosovës, po të jetë një gjykatë që do t'i trajtojë barabartësisht të gjithë edhe t'i dënojë krimin. Do të flasim sërish për këtë çështje varësisht se çfarë zhvillime do të ketë në ditët e ardhshme. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo është pjesa e parë e Imazhit. Në pjesën e dytë do të kemi komplet një temë tjetër, do të jetë më relaksuese. Kolegja Fitore Rexhepi do të flasë me Blerta Zeqirin dhe Jeton Ezirajn për kinematografinë dhe dramaturgjinë. Do të ketë marketing pas pak kolegja Fitore Rexhepi me ju. Qëndrojmë ne.